Ka vite që është kthyer në një atraksion të madh turistik, jo vetëm për shqiptarët, por për gjithë Europën. Është të fat që kemi dhe patjetër edhe investimet nuk kanë munguar. Është një qytet shumë i bukur i cili vazhdimisht tërheq vëmendjen e të gjithëve. Kënaqësinë që kemi në Vlorë, patjetër që ju i shtojeni listës atyre që kanë zgjedhur Vlorën si destinacion. Pra nuk do ta quajmë thjesht intervistë të sot, por patjetër që është edhe një ditë ndryshe. Për gjatë asaj punës të vazhdueshme që ju keni. Pra unë ju falenderoj shumë që jeni këtu sot. Në fakt jemi në një lokacion shumë të rëndësishëm të Vlorës, sepse praktikisht siç e shikoni dhe vetë, është ajo vazhdimësia e ndryrjes që ka bërë qeveria shqiptare. Kryeministri i vendit në fakt ka qenë një detet i vizionit tij dhe shpalosur më së miri duke parë dhe përfundimin këtu sot. Pra në fakt kjo ka hyrë në funksion që vitin që shkoi si investim. Nuk është i këti viti, me gjitha të, me avje mirë të shikojmë që ka dhe hotele që po shtojnë këtu pas. Gjitha këto në fakt i shtojnë sa e buqetës që ne duham. Si që e përmëndet pak më parë, Vlora në fakt po thetë një destinacion, nuk konkuron më vetën, apo po themi qytetet të tjera brenda hartës Shqipërisë, po këthemi realisht një atrakcion duke konkuruar denjësisht edhe me destinacionet tjera si të mos të mesdhe. Pra realisht ne duhet jemi shumë kujdesshëm që ta mbajmë këtë lloj ritmi, sepse shikojmë që ka një rritje të vazhdueshme. Përmendët hotelet e shumta, të cilët janë duke ushtuar, janë duke u ndërtuar, po kjo në raport edhe me vizitorët, me fluksin e lartë të turistëve, është pra në raport të drejtë. A mundet të përballoj Vlora dhe të akomodoj gjithë të fluks turistësh që vinë javë pas jave, muaj pas muaj? Pikërisht, jo pa qëllim e përmenda këto hotel të ri që është hapur, i shtohet në fakt buqetës së gjithë hoteleve që ne kemi këtu. Është edhe një hotel tjetër që e kemi në fakt inauguruar hapjen e tij jo më larg se një javë më parë, por prapë nuk është mjaftueshëm. Pse e themi këtë? Sepse shikojmë që rritja e prenotimeve apo atyre që vizitojnë Shqipërinë dhe pikërisht Vlorën është në një ekspansion të papar, pra flasim për 30-35% prenotime më shumë se vitin që shkoi. Dhe njëta gjë ka ndodhur vjetë, pra shikojmë që rritja vazhdon, që do të thotë kemi nevoj për strukturat të reja, mos të arrojmë këtu që gjitha këto apartamente që janë sidomos për gjatë lungomares, por jo vetëm, edhe në zona që kanë qenë informale, që ne kemi bërë investime konkrete në përmjet qeverisë, edhe atje në fakt janë fillë atrakcion dhe ata kanë filluar të bëjnë biznes. Pra, njëkohësisht ne po mundohemi të ndryshojmë edhe mendsinë e qytetarëve në Vlorë që edhe atë pronë vogël që mund të kenë gjatë sezonit sidomos mund ta përdorin për biznes, pra për turizëm, duke e kthyer në struktura akomodimi. Dhe në fakt gjithkohësi ne flasim edhe zhvillojmë këtë intervistë dëgjohen zhurma të punëtorëve të cilët po ndërtojnë. Shumë mirë që ndërtohet, po a është normale kjo? Ndërkohë që sezoni ka filluar. Shiko, normale nuk është, patjetër nuk është normale, por gjithsesi është një ritëm që duhet të vazhdoj. Po flasim për punë publike këtu. Unë në fakt përfitoj nga rasti i kërkoj ndjes jo vetëm qytetarëve vlonjat, por edhe atyre që kanë zgjedhur Vlorën, sepse janë disa projekte madhore që ne duhet paktën t'i çojmë në finalizim. Edhe një nga këto është edhe ujësjellësi, projekti ujësjellësi të Vlorës. Në fakt ka më se 4 vite që ka filluar ky projekt, por për shkak procedurash mund të themi apo ngërçesh të vogla ka mbetur pezull pa mbaruar. Kështu që të paktën kemi marrë edhe angazhimin maksimal të kompanisë që po bën këto punime, të mbyllen gjithë ato kanalet të hapura, sidomos në pjesën dytësore të lungomares, pra rruga dytësore që i bie mini UNAZ mund ta quajmë ne, që kanë qenë të hapura dhe kanë ndikuar shumë edhe të pjesa e cilësisë së jetës atyre banorëve atje dhe jo vetëm. Pse? Sepse nga që nuk është përfunduar, ngrihet pluhur, rruga është jo e drejtë siç duhet, kështu që me mbarimin e këtij po them kësaj ndryrje nga kompania do të bëhet edhe një shtrim i gjithë asaj e atij segmenti me qëllim që të kthehet në identitet. Pra, dhe rezultati a do furnizohet Vlora me ujë të pishëm së shpejti? Do të rregulloj ndjeshëm furnizimin me ujë qytetarëve, ndërkohë që kemi edhe një projekt madhor me Bankën Gjermane për Zhvillim, me KfW-n. Ai është një projekt 18 milionë euro për ujin e pishëm. Ka qenë një projekt pilot që u bën në Korçë për ujin e pishëm 24 orë. Atje po funksionon shumë mirë edhe njëti projekt po replikohet edhe në Vlorë. Pra ai do të zgjasë 18 muaj në fakt, por gjitha segmentet apo kryesore brenda qytetit që janë çar nga ky projekt do të mbulohen. Në të kundërt ne nuk mund të jemi në atë stad që duam të jemi në raport me atë çka i ofrojmë vizitorëve në qytet. Vetëm për para pak ditësh këtu ishte zëvendës kryeministria, njëkohësisht ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, e cila u kujdes për një tjetër projekt, atë të pastrimit të ujrave. Është bëhet fjalë për të njëjtin apo për të cilin folët ju apo është i ndryshëm?
Kjo në fakt është në vazhdim asaj që apo vendimarrja që ka marrë qeveria disa muaj më parë, është bërë edhe një pushatë ndërgjegjësuese për gjitha strukturat hoteliere këtu dhe jo vetëm, me qëllim që ne të jemi bashkëpunues dhe bashkërendues sa i përket edhe cilësisë së ujrave lare, siç e thot edhe vendimi, me qëllim që ato të marrin masa paraprake në bashkëpunim me ne për të instaluar depurator në strukturat e tyre. Ka në fakt një farë kosto ajo për të qenë realist, por me gjitha të duhet bërë sepse ne kështu ndihmojmë njëri tjetrin. Nëse vetëm qeveria do të ndryrim me ato lloj investimesh, praktikisht i bie të shtyhet vite dhe vite vite me radhë. Kjo është një mas parandaluese, pak të për një periudhë kohore, derisa të bëhet një investim madhor nga qeveria për të pasur njëri e mirë, domethënë zgjidhje për këtë problem që në fakt na shoqëron përgjatë viteve. E sigurisht kur flasim për numrin e lartë të turistëve, Vlora vazhdimisht vizitohet nga mijëra turistë të cilët vijnë këtu me makinat e tyre, me kamperat e tyre. Gjithmonë problem në sezon ka qenë parkimi. Dhe besoj se dhe ju jeni në dieni dhe keni menduar për një zgjidhje. Parkimi është një tjetër problem dhe duhet ta shikojmë gjendjen që në gjenezë të mund të jetë. Që do të thotë, këtu janë bërë ndërthime pallate, sidomos përgjatë lungomares, por edhe pallatet e vjetra, po të ndonë ju, që nuk kanë, asnjëherë nuk kanë parashikuar të ketë edhe parkim në doksor. Pra, ngërçi më i madh që ne përjetojmë sot është pikërisht e lidhur me këtë proces, me këtë fenomen. Tashmë ne po ndërtojmë pallatet të rinj, patjetër, ato janë jo me një, po me dy kate në vetë, domethënë që gjithmonë parashikojnë të kenë edhe hapësira për të parkuar. Ndërkohë ne si bashki jemi duke ndërtuar tashmë apo duke krijuar një ndërmarrje të re, një SHA, do të merret vetëm me parkimet, ku këtu informoj edhe qytetarët që në të ardhmen parkimi do të jetë edhe me pagesë. Ndodh shpesh domethënë që dalin njerëz për të blerë buk me makinë, 100 metra për shkon pak me mentalitetin ton, nuk ka asgjë të keqe kjo. Kështu që nga shtatori nuk po e bëjmë qëllimisht tani në sezon sepse është pak shpejt, por njëkohësisht po krijojmë edhe hapësira të tjera publike që do të jenë në shërbim të parkimeve. Pastaj Vlora ka edhe fatin e madh që ka korsi biçikleta, është shumë mirë rregulluar me korsitë e biçikletave. A përdoren korsit? A kemi ciklistë të huaj apo vlonjat? Në fakt është në minorancë ky komunitet që përdor biçikletat në Vlorë, por të paktën frymëzohemi nga tuajt. Tuajt ose vrapojnë ose përdorin biçikleta. Kështu që mado mendja, me gjithë fluks të huajsh që zgjedhin Vlorën si destinacion, kam përshtyme pak nga pak do të integrojnë ata te ne. Pra do të japi pak nga pjesë e tyre dhe do të kthehet normalitet. Duke pas pastaj parasysh edhe ato politika flas qendrore, qeverisë në bashkëndim edhe me politika të BE-s, që ne duhet të jemi të fokusuar drejt cilësia ambientit, njerëzit do të orientohen më shumë drejt këtyre lloj mjeteve, pra biçikletave. Hapësirat janë mjaftueshëm për të përdorur biçikleta, jap shumë i sigurt që procesi do të shkojë në atë drejtim. Ne thjesht duhet ta fillojmë nga vetja. Duke filluar nga vetja, japim edhe një mesazh për gjithë komunitetin. Ku flasim pastaj për mjetet edhe lëvizjet, do të përmendim patjetër transportin urban. Unë mbaj mend review-t të cilat janë bërë vitet e kaluara nga turistët, në fakt kryesisht ata që donin të shkonin për shembull nga Tirana në Sarandë dhe u ankuan në review-t e tyre për sa i përket transportit urban. Ne flasim për Vlorën, për faktin që ajo ka dhe shumë pika të tjera për të vizituar, pika të cilat janë historike, arkeologjike, të trashëgimisë kulturore. Si po rregullohet problemi i transportit urban në qytet? Ne këtë vit duam të shtojmë edhe Zvërnecin, pra për të shtuar një linjë autobusash deri atje sepse shikojmë gjithuajt pikën e parë që vizitojnë përveç qytetit është Zvërneci. Realisht është një mrekulli atje. Jemi duke bërë një projekt tashmë edhe për të kapur një ambient i cili është tok shtet për ta bërë një parkim të madh me qëllim që të kenë mundësinë e autobusat të akomodohen, pra të parkohen atje. Me qëllim që të aksesohen më kollaj edhe turistët. Shumë shpejt besoj do të jetë gati, ndërkohë që edhe pikat e tjera atraktive, historike, arkeologjike që ne kemi janë jo vetëm Zvërneci, ka edhe të tjerë. Patjetër që në Orikum ne kemi një linjë, nuk është mjaftueshëm, duhet të shtojmë edhe atje patjetër. Por ti parasysh që gjatë sezonit, gjatë fluksit, transporti bëhet pak më i lotshëm, domethënë sepse edhe fluksi makinave është më i madh. Por që e kemi si synim, edhe di pse, sepse ne po bëjmë disa investime në fakt që shkojnë pikërisht te pyetja juaj, që është aeroporti i ri që po ndërtohet. Prandaj ne jemi duke marrë masat tona që do të bëjmë një terminal autobusash në fill, që lidhet edhe me aeroportin, por shërben njëkohësisht edhe si pikë orientimi apo guide për gjithë ato tuaj që zgjedhin qytetin tonë si të pushuar. Sigurisht që tani koncepti ka ndryshuar dhe ne kur flasim për Vlorën, flasim për pushime, flasim për Vlorën 360 gradë dhe pushime 12 muaj.
A është gati Vlora për këtë, apo të paktën, apo ndërtohet një strategji që ky qëllim të realizohet? Vizioni është aty. Ne thjesht duhet të kapim ritmin me atë vizion që kemi paravendosur. Pra qeveria ka paravendosur një vizion shumë të qartë se si do ta shikojë jo vetëm Vlorën, por gjithë Shqipërinë. Por ne po flasim për jugun e Shqipërisë, për fshim Vlorën. Ideja është këtu. Me aeroportin, çfarë bëjmë ne? Krijojmë një reaksion zinxhir sa i përket edhe strukturave të reja, qoftë akomoduese që përmendëm, qoftë infrastrukturore, pra infrastruktura lidhëse. Të gjitha këto të krijojnë atë puzzle-in e madh, pra mbledhin të gjitha këto komponent për të krijuar pastaj edhe një turizëm të qëndrueshëm. Pra duhet të jemi sy e vesh si ne ta përkthejmë këtë me projekte dhe me ide të reja që të funksionojë gjithë ky zinxhir i madh. Patjetër që ne duhet të jemi shumë fokusuar te cilësia e shërbimeve, është shumë e rëndësishme. Se po bëjmë gjithë struktura, po shikojmë që ka një kërkesë të rritur nga gjitha strukturat hoteliere për profesionistë në fushën e turizmit, që të kamarierët apo kuzhinierët e tjera. Unë duhet të japim mesazh gjithë të rinjve shqiptarë, edhe vlonjat patjetër, që ardhmja më e mirë është në Shqipëri. Pse? Sepse kemi këtë politikë ku jemi të fokusuar te rritja e rrogave, dhe në fakt guida jonë është gjithmonë biznesi, sepse janë ata që kanë vendosur një standard te rrogat konsiderueshme tashmë. Kështu që mund të themi me krenari që rrogat që mund të marrë një kuzhinier, themi në Itali që kemi përballë 2-3 euro, 2-3 euro merren shumë kollaj këtu në çfarëdo lloj restoranti, kështu që pse duhet të ikin të shpenzojnë edhe për qira në Itali e tjera të tjera, lloj-lloj shpenzimesh që në fund veten shumë pak të ardhura në xhep, kur mund të jetojnë në shpinën e tyre, edhe rroga është pak a shumë e njëjtë me Italinë. A keni menduar që të bëni një bashkëpunim me universitetin, me studentët, të ndërtoni një platformë në mënyrë që t'i nxisni ata, t'i ftoni ata të punojnë gjatë muajve të verës në qytetin e tyre? Ka qenë një thirrje vazhdueshme dhe patjetër edhe një bashkëpunim i vazhdueshëm me universitetin, jo vetëm te pjesa për të ndërgjegjësuar të rinj që nuk është turp të punosh, edhe duke qenë student. E kemi bërë të gjithë kur kemi qenë të rinj, pse jo për të shtuar 2 lekë më shumë në xhepin ton, edhe për të përmirësuar pastaj përditshmërinë. Student përgjithësi ka shumë që punojnë, kanë filluar, dhe jo vetëm kaq me universitetin, por kemi edhe programe bashkëpunimi me shtetet e tjera për të shkëmbyer eksperjenca sa i përket edhe rritjes së cilësisë së profesionistëve, sidomos në fushën e turizmit. Jemi gjithkohës bashkë. Dhe patjetër, kur flasim për turizëm në vitin 2024, qëllimi nuk është që vetëm të ofrojmë det, të ofrojmë shezlong apo dhe akomodim, por turistët duan shumë më tepër, duan aktivitete të tjera gjatë të gjithë ditës. Si e keni menduar këtë? Në fakt, jo vetëm Vlora, por të gjitha qytetet, pse duan të keni turizëm të vazhdueshëm, po nuk mund mbeten peng i 3 mujorshit që ne ishim mësuar deri dje ta shikonin si zhvillim një qytet. Ne Vlorën në fakt e kemi futur në një art tjetër tashmë. Me gjithë investimet që bëjmë më pak më parë, Vlora do të jetë një qytet aktiv 12 muaj në vit. Unë marr shkas nga puna që kam pasur më parë si ambasador në Emirate. Dubai ka qenë epiqendra në fakt edhe shkryer epiqendra botërore sa i përket edhe mënyrës se si ata e mbajnë atë qytet të gjallë, atë Emirat të gjallë, duke pasur një buqet të madhe me aktivitete, që do të thotë që nga konferencat, që nga koncertet, që nga aktivitetet sportive, dhe patjetër këto pastaj kanë shërbyer edhe hotelerisë atje, qoftë edhe real estate pa imobiliarës. Këtë po bëjmë ne tani. Këtë vit kemi marrë edhe stafetën si qyteti Europian i sportit dhe po ta shikosh që nga janari e deri në fund të këtij viti ne kemi pasur një larmishmëri aktivitetesh sportive, të cilat janë shoqëruar edhe me koncerte të mëdha. I kanë dhënë jetë shumë qytetit, por patjetër i kanë sjellë pak biznes në fund të ditës. Pra, gjithë jemi të përfshirë të gjithë këtu. Dhe kjo lloj mënyre për qasje që kemi ne, duam ta vazhdojmë gjatë gjithë kohës, pra të kthehet në traditë. Pra, eventet nuk duhet të mbarojnë kurse vetëm kështu qyteti është më i gjallë. Ka jetë, ka ngjyra, i ka të gjitha. Kemi duke bërë. Keni patur fatin, po në fakt nuk do të them fatin se keni fituar të drejtën, të jeni kryeqyteti europian i sportit. Aktivitetet të shumta janë bërë deri tani, besoj se ka plot të tjera që janë planifikuar për këtë verë apo deri në fund të vitit. Shiko, programet janë shumë të lidhura me këto outdoor sports që i themi ne, me sportet në terrene të hapura. Kjo ka dy momente që unë dua t'i cek. E parë dhe me të ne kemi një pallat sporti që fatkeqësisht është për të rindërtuar, por nga që ne po bëjmë një projekt madhor me qeverinë shqiptare që do të jetë Vlora Sport, pra që përfshin këtu dhe stadiumin e ri që do të rindërtohet, dhe gjithë zona atje do të kthehet në një zonë multifunksionale sa i përket eventeve sportive. Edhe disiplinave sportive që do të ofrojnë gjithë ai ambient atje. Ndërkohë që edhe pallati sportit është pjesë e këtij procesi. Ne i kemi shtuar dozat e ndryrjeve tona sa i përket palestrave të qytetit.
kemi një projekt palestë qytetit që po ecën tashmë dhe pun një muaj është gati dhe do të dorëzohet, I shtohet pak dhe pjesa e sportit të lojrave me dorë. Edhe jam krenar për këtë, sikurse kemi dy shkolla që do t'i kemi për rindër tim, që janë përfshira dhe palestrat atje. Gjitha këto krijojnë një farë fizionomie të asaj çka ne duam. Pra të rinë të orientojnë drejt sportit, ndërkohë që kemi aktivitetet të tjera outdoor, sa I përket edhe beach volley që të bëhet shumë shpejt, kemi kampionat boksi pastaj, kemi ndeshje basketbolli prap, kemi futboll, po doni ju, pra të gjitha këto I shërbejnë kësa që ne duam të bëjmë. Ndërkohë kemi edhe një event shumë të madh që nuk ka lidhje me sportin, por ka lidhje me gjallërinë që duam të japim qytetit. Sapo kemi firmosur me një DJ të madh me famë ndërkombëtare që do ta ndikojë në muajin gusht, në datën 17 gusht. Nuk po e zbuloj si emër se ndonjëherë ndodhi çudi na ndryshon rrugës kjo gjë, por të paktën e kemi vënë në rrugë edhe këtë pjesë dhe kam përshtypjen do të marrim shumë vëmendje edhe në atë aktivitet. Në Vlorë ka patur investime të jashtëzakonshme. Vëmendja ka qenë shumë e madhe nga qeveria, nga bashkia dhe kjo duket qartë nga gjithçka që është bërë edhe është arritur deri tani. Po ne duam të dim vazhdimin. Çfarë do të ndodh me projektet e tjera? A do të kemi një lungomare akoma më të gjatë apo investohet për këtë? Ne po zgjatemi me lungomaren drejt Orikumit. Pra nëse kemi lungomare 5 kilometra të mbaruar tashmë, do të shtojmë edhe 10 kilometra të tjerë. Pra do të bëhet një lungomare spektakolare sa I përket edhe gjatësisë. 15 kilometra gati. Do dhe një vit punë që të mbaroj gjithë këtë proces, ndërkohë që kemi vendosur edhe disa mole të reja, 25 mole që janë shtuar gjithë saj hartës së re të lungomares që po vazhdon, cilat pastaj ndihmojnë edhe strukturat hoteliere atje, por jo vetëm, edhe këta që përdorin varkat e tjera të tjera mund të jenë të aksesueshëm për të ankoruar në ato pika. Atjetër që krijojnë bukuri, por njëkohësisht ruajnë edhe pjesën e plazheve që janë atje sepse ruhet nga erozioni, pra nuk do ketë erozion, ato plazhe mbeten të paprekura. Falë tyre moleve që realisht janë ndërtuar tashmë. Nga të gjitha këto na bëjnë më të qartë se ku po shkon Vlora. Ndërkohë mund t'ju them që ka disa leje të reja që janë procesuar nga institucionet qendrore bashkëpunim edhe në bashkin, që do t'i shtojnë pastaj gjithë sajarë të smadhe të ofertës hoteliere mund të mund që do të ketë Vlora. E po flasim për investime serioze, resorte po të do një uka, dhe shumë shpejt unë e shikoj Vlorën pak në një 3-4 vjeçar do tjetë komplet në një dimension tjetër për çka ne do ofrojmë dhe atë standardin që ne duam të kapim. Gjithë më flasim për elit turizm, do tjetë e kombinuar. Turizmi elit do tjetë aty, pa tjetë do ofrojmë edhe shërbimet e tjera. Dhe gjitha janë pjesë e procesit. Okej, kjo është shumë e bukur për ata turistët cilët duan të vinë dhe të na vizitojnë pas 4 vitesh, por çfarë do t'ju ofrojmë turistëve të cilët do të vinë, do të na vizitojnë këtë verë? Cila është oferta e Vlorës? Suel, ka një gjë. Ju e përmendët pak më parë vetë, tha që nuk është vetëm deti. Në realisht nuk është vetëm deti që është oferta. Ajo është gjëja e parë që tërheq gjithë ata që zgjedhin Vlorën për destinacion. Por përgjithsi, vetë turistët janë shumë më të zgjuar te pjesa e qasjes që kanë drejt një destinacioni, që do të thotë deti është një, por ka edhe plot brenda kësaj paketës apo ofertës që ofron Vlora. Duke filluar me gjithë omalet të bukura që kemi ne që na rrethon, gjithë fshatrat të bukur, e mira është që ka dhe një infrastrukturë lidhëse shumë pirë, pra rrugët janë shumë të mira, mund të aksesohesh gjithandej. Kemi kaninën, është një perl, balkoni i qytetit i themi ne. Dhe aty ti kupton edhe sa shumë ka për të zhvilluar Vlora më. Pra nuk është abuzuar me ndërtim Vlora. Ndërkohë që kjo paketë e madhe që ne ofrojmë, është kulinaria, është në niveli më të lartë, po themi. Nuk kjo është konstatim që nuk e bëj vetëm mund, po e bëjnë gjithë ata që vijnë këtu. Kemi pastaj gjirin e Karaburunit, një mrekulli. Kavat që janë Karaburun, nga pjesa tjetër, në dalje, prap një mrekulli, të me të që ishtohet saj oferte, pra është shërbimi që bëhet tu me këto varkat që kemi ne. Kisha e Marmirojit, që është në Orikum, Oriku vetë, Zvërneci që e kemi pa tjetër, pra jashtë gjithë kjo shporte madhe ofertash, që mund të bëj shumë atraktive qëndrimin në qytet. Hotelet kryesore në qytet. I bëjnë dhe ata extended tourism që I quajmë ne, pra nëse është 7 ditë qëndrimi, apo 10, apo 3 qofshin, mundet t'i ofrojnë gjithë shërbimin për t'i çuar edhe në qytetet e tjera. Pra të huajt kanë mundësinë të njohin edhe destinacionet e tjera duke ofruar transportin po vetë hoteli, bashkë me guidën. Kështu që oferta është shumë atraktive, nuk mund të bëhet edhe lazy tourism, pra vetëm të shtrihen në shezlong, por mund t'i kenë të gjitha. Ndërkohë që unë shtoj një pikë shumë të rëndësishme këtu, që është siguria. Vlora dhe gjithë Shqipëria po bëhen kampion sa I përket mënyrës se ne si ne I presim miqtë tanë. Pra, përveç se ne themi është dera e hapur për mikun gjithmonë dhe për Zotin, mund të themi që ndihen shumë të sigurt. Pra, nuk ka orar kur ata mund të ndihen të cënuar,
duke qëndruar në Vlorë apo në gjithë Shqipërinë. Pra ky është një bonus I madh që ne duhet ta promovojmë shumë fort. A është bërë vërtet Vlora e sigurt? A ka siguri në Vlorë? Është maksimale, po themi ne vjet nuk patëm asnjë incident dhe kjo është gjë shumë e mirë. Edhe sikur të ketë në një rast sporadik, patëm një rast para një muaji dhe po e them, ju thyet xhami makinës një tuhuaj këtu. Strukturat e policisë shtetit kanë reaguar në kohë rekorde brenda 6 orësh, u kap edhe personi që kreu këtë vepër. Ju kthyen gjithë mbrapsht dhe ju bashkua pastaj edhe një biznesmen që I plotësoi dhe ato pak të holla që ishin vjedhur në fakt të rast për t'i treguar që janë gjëra që ndodhin, po ne jemi këtu për të qenë bashkë me ju. Dhe janë ndier shumë të kënaqur ata. Ishin italian këta shtetas. Ndërkohë, po shtoj edhe diçka të fundit, ndoshta jo më pak nga rëndësia, në Shqipëri është kthyer tani një problem shumë të madh pjesa e këtyre qenve në ndacak. Dhe janë shtuar shumë në numër çuditërisht. Pa tjetër që nemi dhe animalistë në shpirt dhe nuk duham kursisi, do me thënë që ti të cënojmë edhe qëndresën e tyre në habitatin tonë, për të paktën kemi filluar një fushat për sterilizimin e tyre, në bashkëpunim me këto shoqata që merren me këtë punë, dhe shikojmë që ka një ndryshim goxhatë ndjeshëm në qytet, pra nuk shikojmë qenë që janë bërë dhe agresiv, pra ndaj dhe ne morëm këto masa imediate, pra Vlora është gati për të pritur këto që zgjedh qyteti. Flasim edhe për projekte të tjera, për shembull për projektin shumë të diskutuar të investimeve në Sazan. Çfarë mund të na thoni për këtë? Për mua, po e marr çasje personale këtu ku ta gjejmë të kemi një investim të tillë. Është një investim serioz, është një propozim serioz, mund të them. Në bazën e vet ka edhe atë mbrojtjen ekologjike të gjithë zonës, pra ne do të përdorim materiale ekologjike me qëllim që të jenë harmoni të plotë edhe me gjithë relievin atje, me gjithë ambientin, ku ta gjejmë. Pse? Sepse japim jetë atë ishullin në fakt që nuk ka jetë tashmë. Ka që vetëm një bazë ushtarake atje, nuk është zonë e mbrojtur që shumë e rëndësishme ta themi këtë. Kështu që shpresojmë që kjo negociata, apo ky propozim të përqafohet edhe nga strukturat e qeverisë shqiptare, ta shikojmë me shumë pozitivitet, ma do mendja që nuk ka njerëz që thotë jo. Ndërkohë sa I përket Zvërnesit, është e njëjta qasje. Nëse do të ketë zhvillim, duke ruajtur gjithmonë edhe pjesën e ambientit atje, pra mos të ketë abuzim me skyscrapers apo me ndërtesa të larta, pra do të ketë gjithatë të fokusuar në materiale druri ekologjike dhe patjetër që duhet. Ne kemi raste të ngjashme në gjithë Evropën, mund ta përmend vende që janë vende të trashëgimisë kulturore apo të mbrojtjes të UNESCO-s, të cilat kanë zhvillim brenda. Patjetër zhvillim pa prishur gjithatë pjesën e arkeologjisë që mund ndodhet atje. Ne sot po e bëjmë intervistën pranë një pishine, por kush e do pishinën kur është në Vlorë, kur ka detin e Vlorës? Por gjithsesi, kur kujton këtë, shqetësohesh pak edhe nga lajmet e viteve të kaluara për turistët të cilët shkojnë edhe gjuajnë në det, po shqetësimi më I madh për shembull është ajo gjuajtia e irigjve. Edhe pastaj edhe që kjo ndikon drejt për drejt në pastërtinë e ujit. Çfarë mund të më thoni për këtë? Është shumë e vërtetë. Në momentin që konstatohet diçka e tillë apo kapen në flagrancë, patjetër që merren masat konkrete duke I penalizuar qoftë në gjoba apo edhe nëse është një shkelje më e rëndë, marrin masat konkrete nga strukturat përkatëse. Ndërkohë që mund të them për pastërtinë në det, Vlora në fakt ka një det pastër. Ne kemi bërë atë punën tonë paktën me strukturat e bashkisë, me gjithë administratën, kemi bërë fushata jo vetëm ndërgjegjësuese, por edhe pastrimi. Për të hequr të paktën pjesën e plastikës përgjatë gjithë bregdetit që kemi ne këtu, duhet bërë shpesh sepse kemi një problem të madh, duhet ta themi. Duhet edhe komuniteti të njëjtin amplitud me ne sa I përket gjithë procesit, se I shikoj ndonjëherë që janë të pavëmendshëm, I hedhin plerat ku të mundën. Por siç e dini dhe ju, plastika është një material që duhen vite me radhë, mira vite për të absorbuar qoftë edhe nga Që në ta aspekt duhet jemi shumë të kujdesshëm, duhet që mos jemi pjerat ku të mundemi. Ne bëjmë pjesën tonë, edhe komuniteti duhet bëjmë pjesën e vetë, që të jemi gati për atë që ka ne duham të ofrojmë. Edhe djeli na doli, nisëm të intervistë pa djel, por tani djeli erdi ishte si një shenjë e mbarë për të na treguar se Vlora ka për të patur një sezon të shkëlqyer turistik këtë vit dhe ne e shpresojmë edhe urojmë shumë. Faleminderit. Djeli në sot ju në fakt dhe falenderoj për këtë. Edhe shpresojmë që të kemi vit suksesshëm, jo vetëm Vlora, por gjithë Shqipëria. Dhe sigurisht pastaj kur flasim për pushimet, ne dim që për ju nuk ka pushime, sepse do të jeni gjatë gjithë verës duke punuar për të tjerët, për qytetarët dhe pushuesit. Shpresojmë që pushimet tona të jenë puna e mirë. Faleminderit shumë për këtë intervistë, për mundësitë që na dhatë për të folur për Vlorën, po madje për investimet në gjithë jugun, edhe unë shpresoj që sinqerisht të keni një sezon të mbarë dhe sa më shumë vizitor të vizitojnë Vlorën, dhe pse jo të mbeten aq shumë të kënaqur sa të duan të rikthehen sërish vitet e tjera. Faleminderit.
Faleminderit. Faleminderit. Zyuarsi është të kursesh dhe të shpenzosh. Zgjidh tani në Credins Bank, depozita e artë. Hap depozitën tënde deri në 36 muaj. Përfito normat më të mira të interesit, deri në 4.5% në lek ose deri në 3.5% në euro. Menaxhim.